Vjen raporti i vjetor i KLG-s në Komisionin e Ligjeve. Shkëmbimin tjetër lidhet të drejtë për drejtë këtë herë me Gjys Kavajën, kolegun tonë në Shkodër, ku është inauguruar dhe vepra monumentale Chelsea shqiptar. Por çfarë është kjo vepër? Ku është vendosur, në cilën zonë të qytetit të Shkodrës dhe çfarë mesazhesh përcjell pra kjo vepër e autorit shqiptaro-italian Alfred Mirashi Milot. Atëherë, përshëndetje Gjys. Por Artil, në fakt është një vepër e cila është vendosur në hyrje të qytetit të Shkodrës, pranë rrethrotullimit, pranë ish Begjistenit në qytetin e Shkodrës. Ceremonia e inaugurimit është mbajtur pas ditën e djeshme me prezencën edhe të ministrit të kulturës dhe inovacionit, zotit Blendi Gonxhas, bashku me kryetarin e bashkisë dhe personalitetet e tjera të ftuara, të cilat kanë marrë pjesë në këtë ceremoni të inaugurimit të kësaj vepre monumentale, siç është prezantuar edhe nga autori, të cilësuar Chelsea shqiptar. Në fakt është në formën e një Chelsea që tregon pikrisht edhe vet autori ka deklaruar që unë në momentin që jam larguar nga Shqipëria kam menduar gjithmonë që kam një Chelsea të Portos për të kthyer në vendlindje dhe kjo ka qenë mesazhi që i ka dashur të përcjellën nëpërmjet kësaj vere. Në fakt është një markë që vet autori Alfred Mirashi apo Milot, siç njihet në gjuhën e artit, ka bërë disa tilla kryesisht në Itali, në disa prej shesheve kryesore të shtetit italian, ndërkohë që e sjell edhe në Shkodër në kuadër edhe të një konkursi ndërkombëtar që Ministria e Kulturës hapi disa kohë më parë për riedzimin e shesheve kryesore me anë të veprave artistike të cilat janë vendosur nga artistë të ndryshëm. Në Shkodër është përzgjedhur që të jetë pikrisht vepra e autorit Alfred Mirashi që të pozicionohet në këtë vend. 17 tonë fakt vepra prej hekuri e cila është vendosur nga artisti Alfred Mirashi në qytetin e Shkodrës. Është një vepër e përmasave të mëdha që është vendosur në hyrje të qytetit të Shkodrës edhe si një mesazh dhe si një portë hyrëse e Shqipërisë me vendet e perëndimit dhe lidhjet e saj që ka qyteti i Shkodrës me Europën. Ky ka qenë mesazhi që ka dashur të përcjellë. Në fakt punimet kanë zgjatur disa javë për të vendosur ajo vepër e tillë në hyrje të qytetit të Shkodrës për të vendosur në ceremoninë të inaugurimit një ditë më parë, siç thash, me prezencën edhe të ministrit dhe kreut të bashkisë së Shkodrës, së bashku edhe me artistë dhe personalitete të tjera, të cilët kanë qenë prezent pas ditën e djeshme në qytetin e Shkodrës. Fergus, pra teksa po shohim pamjet, nëse zgaboj, është vendosur fikse në vendin ku kanë qenë pesë heronjt e Vigut. Apo jo, Nertil, nuk ka lidhje me vendin e pesë heronjve të Vigut, është në hyrje të qytetit të Shkodrës, pra në afër kalas Rozafa dhe urës së vjetër të Bunës, është në sheshin e parë sapo hyn në Shkodër, në fakt në momentin kur lën zonën e Bigjistenit dhe është rreth rrotullimit që të lidh më pas edhe me bypassin e qytetit të Shkodrës për të drejtuar më pas edhe rrugës nacionale Shkodër-Aniot. Është po fiks në hyrje të qytetit, nuk di nëse si mund ta shpjegoj, por në momentin kur lë kalan Rozafa për të drejtuar qytetit, është sheshi i parë dhe rrethrotullimi i parë që gjendesh dhe është vendosur në këtë pozicion të qytetit të Shkodrës. Mirë, faleminderit Gjys Kavaja për gjitha këto informacione, ne do të ndjekim edhe disa nga intervistat që ju keni marrë, do të jemi në tjera lidhje të drejtë për drejtë së bashku.